Të dashur shikues, po shpresoj që po kaloni çaste të bukura me fundjavën, po kalojmë tani tek një bisedë tjetër. Të ftuar e kam një çift mrekullueshëm nga qyteti i Ferizajt, zonën Mimoza Sojeva Pajaziti, mirëserdhët. Mirësi u gjitha. Si dhe zotri Bedre Pajazitin, mirëserdhët. Mirësi u gjitha. Si jeni me disponim, sot ditë e djelë, fundjavat, si janë zakonisht për juve? E djela është zakonisht ditë pushimi, ditë që më thonë që përjetojmë vetëm pushim nuk është, po kemë angazhime familjare, kemë angazhime tjera që pregaditëm do mënë për punë, për zhvillimet që janë aktuale, dhe më thonë, në qytetin tonë, kështu që edhe djela nuk është edhe për neve e letë, kështu, më thonë. Dhe të djelen jeni me angazhime? Po, gjithsesi. Zotri Bedre, fundjavat? Fundjava, onë po nisën nga fillimi javës edhe mesi javës dhe fundi javës. Ne, qysh nga fillimi javës, ne jemi 3-4 anëtarë të familjes, dhe më thonë, one, Mimoza, Altini dhe Albina, që të të katëritit në mëgjes, zgjohemi herët edhe përgatitemi për në për detyrat e tona, dikush në shkollë, dikush në punë, kështu që është jetë dinamike edhe nuk shihemi gjatë ditës. Kështu që fundjavë, domethënë, e bëjmë organizime të shëtitjes nganjëherë, nganjëherë edhe planifikime që duhet më u angazhu nga shtëpia. Çka preferoni më bëu më shumë si familje gjatë fundjavave ose gjatë mbrëmjes kur jeni gjithmonë së bashku pas një dite të lodhshme që e keni pas të gjithë? Po gjatë ditës në dolmi në shëtitje, dhe më thonë në për organizimet e ndryshme, nga njëherë nuk në lonë edhe fteset e ndryshme për shkak natyres e punës që e kemi, Mimoza është e angazhune si antore kuvendit komunës dhe ka përgjësi tjera, ka morë përgjësi edhe si kretore e grupit grave, asambleiste dhe ka angazhime edhe gjatë vikendeve, ftesa, organizimet e ndryshme, qëftash djetori është me ketë me organizime festive, kështu që kështu përfëndan gjatë ditës dhe sa mëromje kemi i preferojmë filmat edhe kështu si familje zakonisht në mëromje e përzgjedhemi një film gjatë javës dhe të shtunove e këshyrme që të djelim me fjetë pak më shumë. A pajtoni letë Mimoza në përzgjedhin e filmit, jeni në të njëtat zhënë dhe frekuenca? Po, bashkëpunim me fëmijën jena do më thonë dhe na si familje, kështu që da kërdojmë kështu të zbashku që ka po këqyrmi aksiana po, diqka kinema ose diqka tjetër, mirë po, kështu që e djelen e preferoj që na banë bashkë gjithë vedin, edhe, do më thonë edhe darka edhe drejka edhe jemi kështu të zbashku, aja po angazhimet e te për ta nga një herë nga bojnë, dhe më thonë edhe me presion edhe me gjithatu. Po si dhe që tjetë është i djelja shumë e kanëshme për familje. Mimoza e pëlqen natyru më shumë, kështu që gjithë herë e ndëgjujem këto të djeleve. Me shkum vende natyrore. Po, e preferujem, dhe më thonë edhe eci natyre, dhe ato e kemë, dhe më thonë, kështu si dashuri ndaj natyres, edhe njemi më të relaksuar, më të pësuar, dhe më thonë e morë me energjin për javën që nga pretë. Cili është vendi i preferuar natyror për juve, nga qyteti Ferizajt e keni afer përse edhe Brezovicën? Edhe Brezovicën, apo edhe Jezirëci është vendi turistik që na e frekuentojmë, dhe më thonë, thuaj se 2-3 herë një javët, edhe në kështu shkojmë, dhe më thonë, agjend pa agjend, edhe në, po edhe Brezovicën nuk e lonë, onash se është me në vërtit, është vend piktorekst edhe është një vend që na jep, dhe më thonë, forës, energjie dhe pomje dhe i takojmë të dashurit, dhe më thonë, familjarët edhe gjithë. Ferizaj është i njërë me hotelerit edhe onë e kësha preferuat të tjere, qytetet të tjere që të frekuentojnë, sidomos Jezercin është një vend jashtëzakonisht i mirë dhe është i shpallur si vend turistik ku ka hotelet ndryshme, ka restorante, ka pishina, ka natyrën e kotë mirë, ajrin e kotë mirë, kështu që na e frekuentojmë ma shpesh Jezercin, ndërsa Prevollën edhe Brezovicën nuk e leom onësh, po e kemi pak ma rollë, përshka që është pak ma largë edhe kemi Jezercin ma ofër. Janë festat e fund vitit, si është atmosfera në qytetin e Ferizaj për momentin? Kam fillu këto dekorimet, festimet? Onë të mi mosë të ishtë. Ferizaj me dëvërtit është zbukuru jashtë zakonisht shumë, dhe me thonë për me marë si model, mëni me arë dhe në Ferizaj, kretari Aliu ka bon një ndryshim të madhë, dhe me thonë atë mbrena për mbrena qytetit, Ferizaj po dhe në viset rurale, është të punun këtë drejte, mirë po ndryqimi, dhe me thonë për fund vetë, ka dhoni pomje me dëvërtit shumë bukur, dhe me thonë
kanë frekuentime edhe nga qytete tjera që po vinë pe vizitojnë, mi po edhe diaspora ka fillu, do më thonë, tjetë prezent. Edhe kush do me pas një fotot bukur të vitit, e janë në Ferizaj. Kam fillu edhe marë mërgjimtarët? Po, kam fillu edhe këtë djetur në kanë njerë e arrojmë edhe zërcin edhe filmat, sepse kemi qytetin që tani kemi ndezër dritat edhe kemi bon fantastik qytetin edhe ka frekuentim jashtëzakonisht madhë, tash edhe diaspora në ka ardhë, kështu që qyteti është i strëmbushur me të rinjë dhe të reja, edhe vojnë aktivitetet ndryshme, muzikë, kështu që kemi dy hapsirat mdoja në qytet, ku është edhe një vend i quajtur village, atë kam fillu shumë të bëjnë organizime neje të mbrëmjeve, edhe është i njohur me festivalit të ndryshme, ne kemi edhe ditët e diasporës ku prezentojmë teatri, prezentojmë filma, prezentojmë skenat të ndryshme, kështu që Ferizaj dhjetorin e ka fantastik. Përgjithsi, mund të themi që qyteti Ferizaj të jetën kulturore e ka mjaft të pasur, sidomos me festivale edhe me aktivitetet të ndryshme që organizohen gjatë gjithë vitit. Po, çdo muaj prezanton Drejtoria e Kulturës edhe organizatat e shoqërisë civile prezentojnë agjenda të përbashkëta që tën muajin e kanë full në aktivitete ndryshme. Asnjë muaj, më duket, në Ferizaj nuk jetë pa një aktivitet që rrjedh edhe njerëz nga qytete të tjera. Thjesht ka gjallëri, ka emancipim, ka kulturë. Se lavdun pak si shumë Ferizaj. Edhe për jetën e natës, kam dëgjuar që është një jeta e natës mjaft e frekuentuar edhe prej qyteteve tjera. Ka një jetë e natës mjaft dinamike. Po, është edhe nuk ka fort asi, sikur në qytete tjera, konflikt gjeneratës. Kështu që mbushet edhe me gjeneratat mesme, po kryesisht të rinjtë e kanë atë farë organizimin dhe iniciativën që e bojnë atmosferën më të shkëlqyeshme në Ferizaj, edhe jeta e natës është më aktive në Ferizaj. Po ndalemi pak tek jeta, karriera juaj, të dy jeni të diplomuar në sociologji dhe po ashtu jeni edhe antare e kuvendit komunal. Me çka po mireni për momentin? Unë jam sociologe e shkollës, shkollës fillore Asit Vytyqin Ferizaj. Dhe më thamë punaj, atë mirë po jam edhe tre mandate në Asamblejnë Komunale nga Partia Demokratike Kosovës, qytetin e Ferizajt. Kjo për mu vlenë shumë, dhe më thamë, për mu është një privilegj, po edhe është një përgjësi që qytetarët më kanë besu edhe më kanë mëndhë mundësin që në të jam prapë, dhe më thamë, zëri tyre në kuvendin komunal. Mirë po pa e lanon është asë njëherë edhe profesionin tim, do më thonë që jam në shkollë, është ndirë knaqësi me punu me nxënësit, po edhe me kolektivin që kam të mrekullu shumë atë. Si është raporti juaj me nxënësit? Raportet i kem shumë për të afërta, do më thonë se e mira është që unë jam sociologë në brena shkollë, nuk kam të mbaj me notem, nuk kam të mbaj, do më thonë që me pas nxënësit friga, po qka, janë te për, do më thonë, të shprejhur, të ofërt, pa më varëse qëfar ju preokopon ata, qëfar probleme kanë, qëfar dëshira, apo qka dojnë me arridi, qka janë, do më thonë, adresa e parë që më kontaktojnë, po edhe une ata i kam, do më thonë, për ofërt edhe ju ndimoj gjitha aspekt. A janë mjaftueshëm të hapur të rinë që me i diskutu problemet, apo për ndo një këshilë që ka nevoj drejtohen letë? Është shumë e rëndësishme se si i ndërton raportet, dhe me thonë, mes nxënësve. Kur i ndërton raportet, dhe me thonë, edhe i bën konfidenciale për ta, ata janë, dhe me thonë, më të besushëm që të vinë, dhe me thonë, të adresohen. Po ka dhe raste që janë edhe në byllur, mirë po gradualisht, dhe me thonë, me kohën e shuhin që problemet që prej shokve tyre, dhe më thonë që janë kanë pak më ta carune, kanë ardhë në pa, dhe më thonë janë zgjidh edhe ata, dhe më thonë edhe ato afrohen edhe diskutojnë. Po, ka dhe për aty që janë, që ja vlinë, dhe më thonë më marrë me kohë më gjërë edhe më gjatë, për më ardhë të një zgjidhja. Pa dyshim që fëmijët kalojnë në fazat të ndryshme të jetës dhe i kanë disa periudat të vështira qoftë të shprejhjes, qoftë ato vitet më problematike që i kanë. Mendon që menaxhohen mirë krejt kjo situatë edhe nga institucionet e vendit? Na vynë, dhe më thonë, punë angazhem shumë, dhe më thonë, si institucionet komunale dhe qëndrore që duhet me punu në këtë aspekt. Na vynë shumë ku. Se nxënësit me të vërtit ka, dhe me thonë, inteligencë që të rinë të mbyllër, po edhe të shprehin talentin e tyrve. Mirë po ne si institucion ose si, dhe me thonë, që jemi si mdhënës, pyre në duhet më konë ma për afert, ma me posë qasjen
ma të butë këtë aspekt. Mirë po edhe me prendrit është një, domethënë një mënyrë që ne duhet jemi ma të afërt me ta, se çasën si e kanë edhe me fëmijët e tyre, po edhe me mësimdhënësit. Pak që është një farë, domethënë një hendek që na vjen shumë kohë në këtë aspekt. Është një trekëndësh mjaft i rëndësishëm. Është një trekëndësh që duhet me bashkëpunu vazhdimisht që nivet me i proceset përpara për me pas rezultat të ardhmen. Zotëri Bedrej, edhe ju jeni sociolog i diplomuar, por aktualisht mirëni me çështje tjera. Po, unë që nga pas lufta, edhe para luftës, po që nga pas luftës më aktiv kam qenë teatër, se profesionin e kom aktor, kështu që kam punu shumë teatër, kam bërë shfaqje ndryshme, filma ndryshme, po të njëjtën kohë kam punuar edhe në një shoqatë persona me aftësi të kufizuar në handikas, të cilën e kam bërë terapinë psikosociale të fëmijëve, dikon afër 7 vite kam punuar me fëmijët e vegjël aty, edhe më pastaj kam themeluar një organizatë jo qeveritare dhe dikon një dekadë jam marrë me organizime të ndryshme së i përket shoqërisë civile, me projekte të ndryshme kam punu. Tani jam duke punu me një organizatë, me një odën e afarizmit, dhomë e tregtisë dhe industrisë. Kam fillu tani punën atë dhe këtë natyrë tjetër në jashtë profesionit që jemi kualifikuar. Disa fushat të ndryshme, përmendet edhe aktrimin. Ju mungon ajo pjesë, frekuentoni ende, bëni diçka rreth aktrimit? Po, mungon shumë aktrimi, po gjitha shfaqjet jam kurioztar mi përcjell edhe nganjëherë edhe provat e teatrit Ferizoj që i përcjelli, e kam vllavin regjisor edhe kështu që ai nganjëherë nuk më lë rahat kur unë devijoj nga teatri, shpeshherë më të rregull mendjen që t'jam atë t'i shikoj rrjedhës se si po shkojnë. Po Ferizoj ka shumë aktor, është një numër i madh i aktorëve profesionistë dhe janë shumë të mirë aktorët edhe bëjnë sahne shumë të mira, po nga një herë duhet me punu edhe në çështje tjera si une që kam fillu me punu në organizatët të ndryshme. E mendoni që për trupën e aktorëve të shtetit të Ferizaj që i një shumicën edhe di që janë aktorë të mrekullueshëm pasi që e kom pas rastin edhe me i pa disa shfaqje në teatrin e Ferizajt, mendoni që është mjaftueshëm për me mbijetu financiarisht profesioni i aktorit në Kosovë? Nuk është mjaftueshëm, po me gjithatë kohët e fundit, vitet e fundit, domethënë se kanë fillu që t'jenë me pagesa aktorë të Ferizajt edhe atë njenë pak ma komod në aspektin përshkak që paguon edhe me ditjet edhe pogat mujore, se ma herët ka qenë shumë problem, këtë ka qenë puna vullnetare, unë e kam punuar shumë në punën vullnetare në aktrim, kur nuk kemi paguar fare, po kemi bërë shumë punë të mëdhaja, edhe momenti kër kam fillu pagesat e aktoreve që ne jam tërhek, edhe kam fillu me siguru pokë për mes organizatëve, projekteve të ndryshme, po nuk është mjaftu, shumë duhet halo për të punuar, ne kemi drejturën e teatrit që përkushtohet 24/7, atë shpesh i thama ki fjetë aty në teatra, edhe punohet shumë edhe njën shumë ma komod se viteve të kalune që nuk jenë kont me poga. Po, shoqatën që e përmende që ke punuar edhe në Handikos, qëfar periude ka qenë për juve? Po, ka qenë viti 2005, kur kam fillu punën atë, edhe kam vazhdu dikon 5 vite, kam dërprej, tani pastaj edhe 2 vite tjera kam punu me një projekt aty, po 5 vite kam bëhë terapinë psikosociale të fëmijëve, aftësitë të kufizuar, aftësitë të ndryshme të kufizuar, kam punu bashkë me ta, për mes lojrave të ndryshme, për mes aktiviteteve që kemi pos bashkë me fëmijët, kemi pos edhe projekte të ndryshme që ka pos Handikosi edhe i kemi bëhë bashkë me fëmijët me aftësitë të kufizuar. Tash dhe jemi tek festat e fund vitit, zakonisht bëhen organizime të shumëta për personat në përgjithësi me aftësi të kufizuara, keni menduar diçka që këtë vetë të bëni ndo një dhurat apo diçka humanitare për vitin 2024 si dhurat? Po, Handikosi e ka 30 orë në ditën e personat me aftësi të kufizuara, dhe më dhe me 30 orë ka pos atmosfera të organizuar takimet të ndryshme me fëmije që kanë bo vizita, kanë pranu dhurata prej gjeneratave të tyre, kanë takuar në nxënësit e shkollave të ndryshme në Ferizaj, ka pos aktivitete dinamike në atë javën e parë dhjetorit, po Ferizaj
në Ferizaj, dhe më thonë diaspora e Ferizajt, bizneset që në diaspor, kanë kontribu jashtëzakonisht ma për të ndërtu një objekt madhë hendikosit në Ferizaj, për mi post të gjitha qasjet të tyne në salat e tyne në qoftë edukimi, qoftë ushtrimi fizike, edhe kështu që dhjetori për ta shumë i knaqëm edhe po besoj dhurata më e madhe e tyre këtë dhjetor ka qenë që po fillon një objekt i madh i tyre me çësje që ata i dojnë. Sa mirë. Mimoza tash e tre mandate përmende që je pjesë e kuvendit komunal, je më afër komunës. Ke shumë më pa ndryshime në aspektin pozitiv në komunë për këto vite? Nisme em ka qenë, domethënë mandatin e parë 2013-ën, ka qenë opozit kam qenë unë, domethënë për mu ka vlej kjo në të aspektin profesional, dhe më të amin, që unë zhvillohën ma letë dhe ma mirë, se kam qenë ma aktive, kur t'jesh në opozit, dhe më thonë, i merë gjonat ma thedhe dhe kontribon, dhe është ta gjdo pikë, që ka dohet, ku me gjitha ato mangësit, që mirë po, tani gradualisht, me marrin e pushtetit, zëtëri Agim Aliut, me të vërtit ndryshimet janë shumë të dhajnë. Ne i ka letu njëve punën, si asamblisht shumë, edhe gjithë, dhe më thonë edhe qytetarve, se me të vërtit ka një ekipë shumë punëtor që kanë bënë ndryshim të madhë qytetin e Ferizajt dhe po shpresoj që edhe me tutje do të vazhdojmë kështu qëshimi. Cilat kanë qenë sfidat ndër këto vite, duke marë parasysh që familja në njërë në anë puna, karriera në anë në tjetër, sa ka qenë vështirë me i balansu gjitha këto? Nuk është e lehtë, me marë besimin e qytetarëve nuk është e lehtë, se dush me qanë, dhe më thonë, shumë aktive në punë, në familje, në profesion tani, në gjitha ato, mirë po me angazhim, me punë dhe vullnet, me përkrojën e familjes, gjitha ato, unë e thamë, vetëm a ki dëshirë edhe a donë se ja rrindë, dhe më thonë, gjitha suksisët, edhe gjitha të arriturat. Mirë po, sfid normal, është për një nonë, për një grua, nuk është e lehtë, unë e shohë, dhe më thonë, vetë fakti që e nonë, nuk është e lehtë. Problemet tjera, dhe me thonë, avancimet tjera që ti dëshiron me qenë pjesë kudo që t'jesh, po me gjitha ato përkroja familjare e ka bo që në t'je ma ofër qytetarit, ma ofër, dhe me thonë, institucionev, po edhe ma ofër familjes. Si po është e rolin e gruas në përgjithsi në Kosovë? Roli gruas përgjithsi në Kosovë është pak, unë e quaj shqetsuse këtë aspekt, edhe është shqetsim, dhe me thonë, për shoqërinë. Gruaja nuk është e përfshin e kudo, dhe më thonë vendimarja është fjalla, gratë ende balafaquen me dhunë familje, balafaquen me sfidat, balafaquen dhe më thonë me kudo, po në shë edhe, dhe më thonë është edhe problem në është edhe global, po në rëthonat ku imi të jetu na, na duhet shumë punë, angazhem, që gruaja tjetë pozitën e vetë, që me po kutarme, dhe më thonë, që roli gruas tjetë i përfshin. Nga këndvështrimi i gjinis mashkullore, zotri Bedres, si eshin e rolin e gruas në Kosovë? Që shumë i naburët, rolin e gruas është pak ma ndryqës e që shumë këta gjinis njëjtë, po me gjithat, unë e pajtojme me mëzën që është qësuse, se nuk i shef gjitha institucionet në Kosovë, nuk është punave në qeveri, për dhe institucionet tjera, edhe ato private edhe ato publike, nuk është e përfshirë gruja kuda dhe gruja që balafaquat me probleme dhe sfide që i ka, nuk ka adres ku t'i shprej ato, edhe nuk ka ku t'i diskutan, ose ku t'i shfaqë si problem që i ka, se përshkak mungesës se qasës që i kanë ata. Dhe më thonë, gruja pak ka qasje në ato vende ku duhet shprejër, ku duhet dhënë idetës e soja. Unë mendoj që edhe media duhet me bo ma shumë që të ti shojnë ato institucionet që nuk jenë të përfasuar e gratë dhe të bojnë një farë sensibilizimi pak matë madhë që të hinë veshtë të institucioneve qeveritare dhe qeverisë qëndrore dhe lokali që të ketë ma shumë përfasim të grave, sepse barazia gjinore ka efektin matë madhë pozitiv në zhvillim edhe ndryshim. Pëndalimi pak tek sociologia, e kuptojnë shoqëria si fushë me qëfar saksisht miret një sociolog, pasi që shpeshen ndoshta ka rasti kur bëhet një miksim, mendojnë për shembu psikolog, sociolog, e ka një mendim që është fusha e njëjtë. Një dalim me sociolog dhe psikologun? Dalimi është kështu, është e vërtit që shumë pak, nuk po tham shumë pak, po një pjesë, dhe më thonë, nuk e kuptojnë edhe rolin e sociologu. Sociologu miret me shoqërinë,
domethënë përgjithësi, ndërsa me fenomene, domethënë me fenomenet shoqëri, ndërsa psikologu është me individin, me gjendjen emocionale, domethënë të personit. E kjo pak na vjen domethënë një sensibilizim më i tepër në këtë aspekt se nuk është më koha e patriarkalizmit, domethënë përpara që një ka fol, tjerët kanë dëgju, nuk i kanë ditë domethënë shqetësimet e tjerëve, po vetëm një, domethënë ka vendosur për gjitha. Sot kemi shqetësimet ndryshme, kemi probleme ndryshme, që jemi duke ballafaqur, domethënë me edhe arritjen e teknologjisë na ka bërë që ne duhet më marr, domethënë me shumë probleme, me shumë fenomene që më herët edhe nuk janë prej këtu, as nuk janë diskutuas, ndoshta edhe kanë po kanë rezistuar këtë aspekt me diskutu në tavolinë apo në shoqëri apo se kudo tjetër. Kështu që unë shoh që sociolog duhet më qenë më shumë përfshirë kudo në për institucione. Kudo do sidomos në përshkolla, është koha domethënë që ne të reflektojmë. Gjithsesi. Sociologjia ka qenë ajo që ju ka bërë ndoshta bashkë gjatë viteve të studimit? Jo, më herët. Më herët. Më herët se më njoft sociologjia na. Para se më njoft sociologji. Na jemi moti, jemi njoft me mimozën, na ka bashku thjesht aktivitetet qysh para luftës si nxënës. Mimoza ka qenë nxënëse e dalluar në gjimnaz dhe unë e kam filluar te organizoj grupët teatrale në atë kohë bashkë me profesorët e shkollës, edhe na u dash keni aktore e re për me plëcu atë farë skenën, kështu që për ne bjeni profesor Mimozën. Edhe aktore Mimozën në antjera. Edhe aktore amatore atëherë. Edhe aty kemi fillu atë në Munjov, tani pas luftës kemi fillu kjo aktivitetet e veta në të mijët edhe imi taku shpesh në për takimet të ndryshme në përtrojeza, kështu që lidhja jonë shoqërore ka qenë qysh para luftës, tani mas luftës është forcuar dhe ka orë si rezultat që t'jemi bashkëshërt. Si erdhët në përfundim që me studiu sociologjinë? Ka qenë vendimi për bashkët? Apo? Jo, nuk ka qenë vendimi për bashkët, kam fillu dhe më thonë unë qysh dy vite para Bedriut, edhe mund pëlqej këtë thjesht edhe dojsha edhe kështu me insistimin tim. Kjo ka qenë edhe një ridik, edhe e kum ftu më një farë formë, këmë thonë, duhësh me vazhdu edhe i duhësh shoqëris, se edhe ma social është, me të thotë drejtën, se është mirë, dhe me thonë, qysh herë, dhe me thonë, me gjithat temat, ose me gjithat problematikat, e qytetit, edhe nuk ka pritu asë një herë. E kështu që e kum po të arsysh me pse jo tjetë, dhe me thonë, edhe sociologjia dhe ti, edhe pse është juridikun e ka pas, dhe me thonë, po vazhdojmë që të zbashkë edhe kombinohemi thjesht me zveti kur kemë diçka ose që dojmë me pyt njënit tjetën ose kemë di nëj problem ose shqetsim, që që jemi pranë gjithherë. Po, kur fillojmë Mimoza me studiu, në gjatë punimeve seminarike që keshke ose diçka që mësoj, ke diçka për do një provem, zakonisht unë e dëgjojsh edhe lakmojsh sepse unë pëlqej ke mua e shka mësoj ke, kështu që se unë kam e jam absolvent juridikët e kam dërë prej atë edhe një pjesë të notave i kom bërë në sociologji me knarësi sepse më pëlqeke so ma shumë gjatë kure së të dje kemi moza kohën edhe kalovan sociologji edhe mënyrë rapide kështu e kryte edhe në sociologjin po nuk e shfrizoj si profesion edhe pëse më pëlqen shumë sepse merë me aktivitete këtë tjera. Është mungesë dhe përthona për institucione që nuk ka sociolog. Nuk ka, domethënë, edhe pse është shumë e nevojshme edhe kërkueshme, domethënë, si domethënë institucionet të shtetërore po edhe private duhet me qenë një sociolog të paktën për me pa dukurit dhe shqetësimet e mbrenda, domethënë, institucionit aty ku qëndrojnë. E përmendi Mimoza që për çdo gjë diskutoni, folni bashkë, a mendoni që është komunikimi çelësi për me qenë çdo gjë në rregull, qoftë në familje, qoftë në shoqëri? Po, komunikimi është qelësi gjitha qështjeve, se nga një herë thame kom gjithë qelësin e lumëturijës, po kur shkova e këshin drua të farë në bravën. Komunikimi është shumë i mirës me së qiftit, sepse së gjithë shumë qështje, edhe ide që i kanë, i komunikojnë, i diskutojnë, jo vishë qifti, po tash i kemi edhe dy fëmijë, me edhe me taj e bojmë komunikimin, sidomos na fundjavën që është emisioni i caktojmë ato farë agendat e vikendeve, se qka do të bëjmë bashkë, ku do të qkojmë bashkë, Mimoza shpesh herkoftesa të organizimeve të ndryshme dhe fëmija reagojnë shpesh, tojnë gjithë ti për nëj prish, kështu që... Ja, jo që nuk i shpesh pjesë këtëre, farmoshe janë fëmijën, falj?
Djoli është 20 vjeç, është pjestori FSK-s, që një vite e gjysmë ka filluar të jetë në rrodhët e FSK-s, Forcës së Sigurisë të Kosovës. Edhe Djoli kanë erë ko angazhimi për shkak kujdestarive që i kanë ata, edhe ai kanë erë na mungon në Farkuvend, se vikende, kështu që shpesh herë kur ta bëjmë një agjend, kemi qef me bën një agjend shumë të mirë të vikendit, sepse dy-tre vikende na shkojnë pa qenë bashkë, për shkak natyrës punës që e kemi. Vojza në shkollë, Albina, në gjimnaz, aja s'ne prish, aja zakonisht, aja ka njerë i bën agendat me një... Veç me i plëcu, jo? Po, ka njerë e kem një grup kështu në WhatsApp, aja shpesh herë i bën ato farë, i përzgjedhë dhe filmat, i përzgjedhë dhe vendet ku shkojmë, edhe ne i propozon grup, ne e lomë si aty që se jemi në dilema, aja vlenë, po. Po për vitin 2024, ka bo Albina ndo një plan për me u thudi kontash në Evropë, liberalizimi, vizave, keni ndo një plan për vitin 2024? Po neve në ka, i kemi shfizu disa ftesa, kemi frekuentu pak Britaninën në si familje, kështu që e kemi je ka të farë Marokin, kështu atë farë Koreshtin, se që ka do tëtë me dolë jashtë. Ne kemi frekuentu pak Britaninë dhe kemi shëtit pak për mes ftesave që ne kanë qua dhe familjore dhe zyrtore ka posë mimoze një që ka shku atje. Kështu që nuk kemi dhe një planifikim kështu, i kemi do ftesa pak zyrtore në për mes domës, tregtis dhe industrisë, i planifikun disa panajire me shku, kështu që mimoze mund të kemë dhe një ftes tjetër dhe në njërë përbashkët, mund të vizitojmë dhe një shtetë evropianë. Se do dalme si familje dikon edhe në Evropë edhe ta shijojmë, do më thonë, liberalizimin e vizav thjesht me po pak atë farë mundësin frymën se si po qëndron edhe atje dhe pse jo fëmija kanë dëshirë, po edhe ne gjithsesi. Unë përjuroj gjithë familje suaj për vitin 2024, fatë shëndet dhe gjithat mirat, edhe jeni një qiftim rekullueshëm, po shpresoj që të kemi më shumë personat të tilë në studio. Faleminderit shumë që ishit pjesë e fundjavës. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi edhe juna. Ishte kënaqësi që të jemi bashkë me një emision që flitet për agjendat e fundjavës. Faleminderit edhe njerë.